Do të jemi me Enri Telharen, nga Telharen. Këshilli Shqiptar për problemet e lorave të fatit. Për të parë se sa problematike është në fakt kjo gjë, sepse tani më jemi të gjithë përpara internetit, apo të tërë Absolutisht. shfrytëzojmë ndoshta më shumë se ç'kemi bërë herë të tjera dhe kemi jemi përballë këtij rreziku të paktën të rinj në lidhje me rrezikun që mund sjellin kumari apo gjithçka tjetër që rrotullohet rreth. Është vërtet. Mirëmëngjes Enri. Mirëmëngjes Enri. Fillimisht do donim nga ti që të na bëje një panoramë të problemit, pra cili është problemi për cilin jemi duke folur, flasim për fëmijë dhe të rinj dhe lojra fati dhe kumar online. Po, përshëndetje. Në fakt problemi është më i gjerë se sa duket, së paku te se është realisht është maja e icebergut nëse do të flasim për lojrat online. Mungesa e aktiviteteve dhe mungesa e një përditshmërie normale, siç është aktivitetet të shkuarit në punë apo aktivitetet sociale, aktivitetet fizike, ka sjell një lodhje psikologjike nga shumë individ, përfshi prindër, përfshi të rinj, përfshi të gjitha llojet e grupit moshave. Dhe normalisht te lojrat e fatit apo te trajtimi lojrave të fatit, koha e lirë tepër është një trigger i cili të çon gjithnjë më shumë drejt të luajturit. Edhe pse ne e dim që lojrat e fatit në Shqipëri janë mbyllur ligjërisht, në bazë të linjës sonë së këshillimit si organizat, ne kemi evidentuar se ka raste të cilat luhen ilegalisht, gjithashtu online në vendin tonë. Dhe problemi është gjithnjë në rritje duke parë edhe, si që thash, kohën e lirë me tepri dhe mungesën e aktiviteteve sociale, apo të fizike e të tjerë. Pra ju keni të dhëna që luhet kumar ilegalisht në vendin tonë, edhe ne e kemi dëgjuar këtë, po në qëfar forme, sa e përhapur është si dukuri dhe në çfarë luhet, si mund të luhet? Ne posedojmë linjën kombëtare të këshillimit të varësi nga lojrat e fatit, cili është numri papages 081313, dhe normalisht kemi pasur telefonata këtë periudhë, në të cilat kemi ka pasur shqetësime nga familjarët, por edhe nga individë të caktuar, të cilët kanë dashur të këshillohen për mënyrën dhe të marrin informacion për mënyrën se si të bëjnë të mundur që këtë periudhë kohore ta shfrytëzojnë pozitivisht dhe ta ndihmojnë në përmirësimin e situatës dhe ta kthejnë anë produktive për veten e tyre, qoftë edhe në të ardhmen. Ne kemi parë dhe situatë që lojrat e fatit tani më ligjërisht janë mbyllur, por me sa duket ato online mbase mund të kenë lulëzuar edhe më shumë, duke qenë se është vetëm një mënyrë për të patur akses tek ato. Po ligjërisht lejohet kjo gjë? A ka ndonjë situatë ligj që mund ndoshta ti bllokojë, qoftë edhe duke patur parasysh dhe fëmijët dhe të rinjt apo moshat të cilat mund të jenë më vulnerabël në lidhje me këtë problem? Duhet të jemi koshent për një fakt në cilin edhe vendet më të zhvilluara nuk janë duke luftuar gjithmonë në rritje ilegalitetin, edhe pse ato e kanë të lishëm lorat e fatit, por sidoqoftë ilegaliteti është gjithmonë një hap përpara legalitetit dhe ka për të qenë një problem. Në Itali apo në gjitha vendet e Evropës, pak në Itali sa un kam informacion, 2 muajt e fundit janë bllokuar 6000 sajte të luajtur lora fati ilegale. Pra do thotë që është një problem i cili mund të kontrollohet, por absolutisht nuk mund të zhduket. Ndaj do të jemi gjithmonë dhe më shumë duhet të përgatiten njerëzit, duhet të përgatitemi ne me aktivitet apo me sensibilizime që të bëjmë të mundur një shoqëri gjithmonë më pozitive dhe drejt rekuperimit për këta individ, sepse realisht është pakta e pamundur mbyllja e të gjithë strukturës ilegale të lorave të fatit. Po Henri, ne e dim që lojrat e fatit, sëmos këto që janë zhvilluar në vendin tonë, shumë shpesh kanë qenë të lidhura edhe me ndeshjet, me aktivitete sportive cilat tani më nuk janë më aktive. Çfarë lojra fati janë këto që vijojnë të luajnë? Pra, po flasim për një lloj bixhozi, një lloj kumari, çfarë po luajnë njerëzit? Shko, Blendi, duhet të kuptojmë praktikisht se lojrat e fatit ndajnë në kategori të ndryshme. Ka lojrat janë baset sportive që janë është një pjesë kategorie, por janë dhe lojrat e ndryshme të cilat janë që luhen përgjithsisht online, që është janë lojrat e kazinos apo lojra slot machine të ndryshme. Prandaj ka një është gjithmonë në rritje, duhet të kuptojmë edhe sportet virtuale të cilën vendosen baste. Gjose ne kemi parë edhe sportet po hasin tendencën që të kalojnë virtualisht për të përfituar nga garat e ndryshme të cilët kompanitë e basteve ndërtojnë nëpërmjet animacioneve apo trukeve të ndryshëm, duke shfrytzuar ndjeshmërinë dhe vulnerabilitetin e këtyre individëve me varësi. Ata gjithmonë do të kenë tendencën që të gjejnë një garë, çfarëdo lloj gjëje, qoftë ajo thjesht që të hedhin bastet dhe të fitojnë në mënyrë të shpejtë, duke kënaqur dhe duke çliruar atë dopaminën e tyre. Por mbi të gjitha duhet të kuptojmë se karantinimi ka pasur efekte pozitive dhe negative të individit me varësi.
Si që thash, mungesa aktiviteteve rrit dy nga efekte negative që janë, është mungesa aktiviteteve dhe rriti agresiviteti në familje. Individet cilët kanë pasur problemet të mbartura, qoftë financiare, qoftë emocionale nga kjo varësi, ndoshta mund t'ja tejqojnë individve të ndryshme në familje që mund t'jenë grupet e ndjeshme, qoftë fëmijët, apo në rastet e caktuar qoftë dhe gratë, duke e tejkaluar në dhunë gjithë të agresivitet. Mm-hmm. Pra, për shkak se një BJOSG, po themi, i thekur nuk luan dot BJOS, kjo do ta bëjë atë nervoz dhe mund ta nxjerr pra tek familjarët. Mm-hmm. Jo vetëm që nuk luan BJOS, por ndoshta nuk është mësuar me rutinën që është e këto ditë dhe normalisht gjithatë frustrim e nxjerr te grupet e ndjeshme në familje dhe familjarët janë fëmijët. Ërësisht po. Jo, mbaroj. Unë desha të komunikoj edhe për pjesën e efekteve pozitive që mund të sjellë kjo gjëja që është më shpresëdhënëse se që mund të sjellë. Po, lera shikoj me ta anë, se duam. Si? Jo, e duam me ta anën pozitive, patjetër. Është nevojshme. Duhet të them se një nga efektet pozitive ka të bëjë edhe me duke qenë se periudha e gjatë e qëndrimit në shtëpi në një farë mënyre dim se varësia nga lorat e fatit, nga ato varësi që ka tendencën të prish marrëdhënie familjare, të prish marrëdhënie me njerëz të tjerë, ndoshta ky moment qëndrimi ndoshta në shtëpi me persona me anëtar të familjes mund të jetë një mënyrë shumë e mirë për të rregulluar marrëdhëniet e prishura në të kaluarën dhe për të ndryshuar normat në familje. Mbi të gjitha dhe qëndrimi larg shoqërisë, e cila ndoshta në momente të caktuara mund të shtyk këta individ drejt lorave të fatit, është një aspekt pozitiv. Por nuk duhet të harrojmë atë që është më e rëndësishme. I kjo periudhë është një periudhë mund të shfrytëzohet pozitivisht nëse merret si një periudhë reflektimi për këta individ. Pra, janë individ të cilët gjithë periudhën e ditës mund ta shfrytëzojnë për të përmirësuar veten e tyre, qoftë nga ana bazike, pra nga profesionalisht nëpërmjet kurseve apo trening online, apo qoftë gjetja një profesioni të ri, apo gjithashtu nga motivimi apo dhe nga të parit video me përmbajtje me mesazhe të fortë motivimi, apo që individ të caktuar që ja kanë kaluar e kanë fituar luftën me varësinë, tregojnë historinë e tyre dhe këta individ mund ta marrin pozitivisht këtë gjë. Eri, më fal. Jo, po dëgjoja me vëmendje sepse natyrisht është kjo shumë e bukur kjo që sapo the, sepse kjo do të ishte mënyra ideale apo jo, që ta gjejmë anën pozitive aq të për njerëz që kanë varësi të kësaj natyre. Është gjithë racional ashtu. Pikërisht do ishte shumë mirë, prandaj do të thoja që sa mund të realizohet vërtet kjo gjë, sepse të kesh në shtëpi njëri i cili ka këtë lloj varësie dhe që është detyruar të jetë i mbyllur brenda mureve të shtëpisë dhe që nuk ka ku të dalë, sepse shpeshherë këta njerëz të tëra këto veprime i bëjnë jashtë ambienteve të shtëpisë, madje të gënjejnë nëse e bëjnë këtë gjë, domethënë janë si thua mishra kësaj pune, por ndërkohë janë brenda shtëpisë, janë me pjesëtarët e familjes dhe kanë dhe këtë instiktin që ndoshta duhet luajnë. Sa e lehtë është që të shikojmë të anë pozitive që thua ti? Çka ne duhet kuptojmë diçka, është një tezë globale, si të thuash, apo tezë e specializmit të shëndetit mendor, gjithashtu dhe të huaj, individët që duan dhe që kanë vullnetin e mirë të ndryshojnë, patjetër që mund të ndryshojnë. Problemi është se në çastin që një individ i caktuar nuk ka vullnetin e mirë të ndryshojë, apo nuk e pranon problemin e tij, dhe pranuarit e problemit është 50% e punës. Ka koma sa hapa, po. E drejtë. Nuk e pranon problemin e tyre, është pothuajse e pamundur. Ne jemi duke folur për ata individ cilët dëshirojnë të ndryshojnë, por nuk ja dalin dot, sepse duhet të dinë se kjo është një nga ato varësi të rrezikshme dhe më të vështira për të rekuperuar. Është vërtet. Duhet të jemi të ndërgjeshëm që të gjitha këto këshilla janë për ata individ që duan të ndryshojnë, por nuk kanë gjetur mënyrën se si të ndryshojnë dhe ndryshimi i jetës sociale ndoshta i sjell këto efekte pozitive. Në fakt ajo çfarë dim shkencërisht është që efekti i kumarit në tru është shumë i ngjashëm me atë të kokainës apo drograve shumë të forta, pra dhe varësia për të luajtur është po aq e fortë sa një varësi nga droga. Po doja të pyesja, sepse njeriu nuk luan dot kumar vetëm, nuk luan dot kumar në bosh. Do duhet që të ketë ca struktura të tjera ku vihet basi. Si po punojnë këta, po themi këta kumargjin, këta organizatorët e këtyre lojrave? Ku i kanë këto kontakte? Çfarë po ndodh ndërkohë që s'ka ndeshje, s'ka stadiume të mbushura, s'ka sport si normalisht? Ti që ta thashë, Blendi, është në qoftë se ti merr një account nga një site ilegal,
ai account apo ajo llogari ka një sër lojrash, nuk është se ka vetëm një lloj aktiviteti. Kuptoj. Pra janë faqe online, po thua ti, janë biznes online, cilat ofrojnë mundësinë për të luajtur. Po, por do të kjo ndalohet në vendin tonë. Tani Akepi, se ishte në lajme dhe para ca ditësh mbylli disa faqe. Akepi mund të mbylli këto, po themi, nëse ky aktivitet është i palejuar? Akepi mund të mbylli, por mund të hapen me VPN-në të re. Pra është një luftë, është një luftë e pa nuk përfundon asnjëherë. Më kupton me VPN me shekë. Ne po flasim për vendet më të zhvilluara që kanë teknologjinë më të zhvilluar dhe nuk mund të mbyllin dot. Që mbi të gjitha duhet të flasim se kanë dhe presionin e kompanive të ligjshme. Po, lobimin, po. Lobingu, sepse një kompani e lishme thot, i bën një kërkesë zyrtare shtetit që gjithë lekët që mua duhet të më vinë, duke që nëse paguaj licencën i shkojnë tregut ilegal. Qarë. Në Shqipëri, këtë depresionën nuk është. E vërtet. Duhet ta vënë tek në Turqi. Në Shqipëri humbëm edhe paratë taksave nga lojrat e fatit, na mbeti vetëm bixhozi. Ju faleminderit. Okej, okej. Jemi në fund, ma jep edhe një mesazh të fundit nëse mundesh. Jo, unë do desha të komunikoja dhe ka dhe një problem në rritje që thjesht ta vëmë në dukje, që problemi lojrat online, cilët dhe video game, cilët luajnë të rinj, ka një rritje të agresivitetit të industrisë së kumarit nëpërmjet sponsorizimeve dhe reklamave, nëse sipas studimeve tona të brendshme, nëse ti futesh në një lojë online telefon, ke në çdo dy lojra online ke një reklamë jo reklami, jo lojra fati originale apo autentike, po lojra me ndikim të monedave, pra me kredite apo lojra sociale të cilat leku është prezent. Dhe padyshim që kjo në të ardhmen e fëmijëve mund të sjellë problematika në konceptin dhe në ndërturjen e lojës edhe lekut. Pra lojrat që luajnë fëmijët dhe për këtë prindrit duhet bëhen të ndërgjegjshëm, kjo është shumë e rëndësishme, sepse ka atje e kuptoj se çfarë do thuash, ndoshta nuk janë lojra kumari drejt për drejt, por kanë elementet e kumarit të përzierën në to, çfarë fëmijët duan, s'duan i mësojnë, edhe janë të ekspozuar ndaj këtyre reklamave dhe ndoshta u krijohen shisat e bigjozit për ta. Do të thashë pia dhe diçka në dukje Blendi, se meqense nuk ka edhe kohë, duhet industria kumarit në Angli, në United Kingdom është duke investuar në janë lojra sociale siç është Counter Strike, nuk e di nëse e keni dëgjuar. Ajo luhet me ekipe, e cila është lojë luftar dhe në mungesë të sporteve, në mungesë të futbollit, shfrytëzojnë lojrat të cilët luajnë të rinj dhe i vendosin në websajtet e tyre dhe çdo kush mund të vendosi baste për kategori për individ dhe për grupime të cilat mund të luajnë. Pra, janë duke u shfrytëzuar dhe të rinj edhe lojrat e ndryshme nëpërmjet këtyre sponsorizimeve. Ju faleminderit Henry sot mëngjes. Henry Telhaj, zonja zotrin nga Këshilli Shqiptar për problemet e lojrave të fatit, me të cilin kishim të bisedë pra për të prekur këtë problem.